Sot jam me Ministrën e Tregtisë dhe Industrisë, zonjën Hykmete Bajramit, që t'ju prezentoj disa prej ecurive që kanë bëjnë me përmirësimin e ambientit biznisit në Kosovë për këta 6 muaj. Ju them se qeveria e Republikës Kosovës ka vlerësuar se gjatë kësaj periudhe është arritur një progres domethënës në implementimin e prioriteteve strategjike të qeverisë, sa i përket përmirësimit të ambientit biznisit dhe tërheqjes së investimeve të huaja. Objekti ynë më i rëndësishëm është që të rritet prodhimtaria vendore, të kemi investime më të mëdha të jashtme në Kosovë, të përmirësojmë bilancin tregtar, të krijojmë vende të reja të punës, edhe të arrisim normën e zhvillimit ekonomik. E vlerësojmë veç mas faktin se gjatë kësaj periudhe kemi pas një rritje të investimeve të jashtme, përkatësisht në bazë të dhënave të Bankës Qendrore të Kosovës, investimet e jashtme kanë arritur në gati 160 milion, ose saktësisht 158 milion për 5 muaj, ndërkaq që për 5 muaj të vitit kaluar kanë qenë 29 milion, ose për tërë vitin e kaluar kanë qenë 151 milion që fletë se vetëm për 5 muaj kemi më shumë investimet jashtme se sa kemi pas për tërë vitin e kaluar. Gëzon fakti po ashtu që kemi edhe numër shumë më të madh të firmave me pronar të jashtëm, cilat janë regjistruar në Kosovë gjatë 6 muajve, përkatësisht janë regjistruar 211 biznise me pronar të jashtëm, karshi 80 bizniseve sa kanë qenë për të njëjtën periudhë në vitin 2014.